U duk sikur drama mbaroi, por kemi përshtypje se jo. Çifti Bora Zemani, Donald Veshaj do të jenë sërish përballë Beatrix Ramosaj, e cila ka të ngjarë të ketë në krah Ilir Shaqirin këtë herë. Në sezonin e ri televiziv, pritet të rikthehen për publikun pas disa vitesh Dancing with the Stars dhe Dance with Me. Programet e kërcimit ku konkurent do të jenë artisti njohur nga të gjitha fushat, do të vënë përballë edhe një herë emrat e sipër përmendur. Tashmë është konfirmuar se Bora do të prezantoj Dancing with the Stars që do të startoj këtë sezon televiziv në Top Channel. Po ashtu, ajo do të shoqërohet nga partneri i saj Donaldi, i cili do të pres personazhet në Golden Room, dhoma ku qëndrojnë konkurentët pas performancës. Por nga ana tjetër, përballë tyre mund të jetë Iliri dhe Beatrix. Kohët e fundit është përfolur se balerini i kishte thënë po ofertës për të shkuar në TV Klan, si kryetar jurie i Dance With Me, por ka qenë vetë Alketa Vesiu e cila ka konfirmuar rikthimin e spektaklit të kërcimit pikërisht në muajin shtator. Por ajo që ka marrë më shumë vëmendje është fakti se Alketa ka ripostuar në Instagram një video të publikuar nga një fan se ku shihet Beatrix dhe Ilir duke kurcyer në Big Brother. Krahas postimit shkruhet: "Momenti më artistik i Big Brother VIP nga Iliri dhe Beatrix. E duam të realizuar në skenën e Dance With Me." Fakti që moderatoria e ka rishpërndar postimin na bën të mendojmë se Beatrix do të jetë pjesë e emisionit. Dhe me sa duket, Iliri dhe Donaldi do t'jenë sërish në konkurencë, por në kushte të tjera. Dhe jo vetëm këta të dy, por në konkurencë do t'jetë edhe Beatrix me Borën.